të nderuar banorë të Sarajit, i nderuari kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim dhe lideri shqiptarëve në Maqedoni, të nderuara ministra, i nderuari zëvendës kryeministër, misafir, mirëserdhët në tubimin e Bashkimit Demokratik për Integrim në komunën e Sarajit, në bastionin e BDI-s. Të nderuar të pranishëm, 4 vite më parë, banorët e komunës së Sarajit dhanë leje për të bërë ndryshime, për të rrëzuar një pushtet që po mbyste shpresat tona dhe që pengonte zhvillimin e komunës. Në vitin 2009, banorët e komunës përkrahën Bashkimin Demokratik për Integrim dhe i thanë stop politikës që dhuronte drejtësinë dhe zhvillimin. Në zgjedhjet e parakoshme për kryetar të komunës së Sarajit në vitin 2011, BDI-a dhe kryetari i saj, Ali Ahmeti, dëshmuan se në këtë parti ka vend për të gjithë, ka vend për kuadrë të rinj, ka vend për çdo kuadrë që dëshiron të bëhet pjesë e kontributit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Të nderuar të pranishëm, me një menaxhim 4-vjeçar, realiteti i sotëm është ndryshe. Komuna e Sarajit dhe udhëheqja e saj kaloi 4 vite të suksesshme në veprim. Kanë ngritur kapacitetet në shërbim të qytetarëve dhe në ndërtimin e infrastrukturës së nevojshme. Viti 2009 ishte një vit i kthesës. Gjatë këtyre viteve ne arritëm të katërfishojmë vlerën e investimeve kapitale duke ndërtuar kështu 10 kilometra rrugë të asfaltuara, duke ndërtuar gati rrjetet të kanalizimeve, duke ndërtuar rrjetet të ujësjellësve në çdo vendbanim të komunës së Sarajit. Si rezultat i kësaj pune, në Saraj sot po merr pamjet e një komune moderne, me një infrastrukturë të zhvilluar dhe destinacion i pëlqyer për shumë investitor. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që në mënyrë të shkurtër të prezantoj projektet e realizuara që nga viti 2009, prej kur edhe mori Bashkimi Demokratik për Integrim në menaxhim komunën e Sarajit. Gjatë këtyre 4 viteve, ne punuam në çdo vendbanim të komunës së Sarajit, ndërtuam urën e re në Saraj, urë kjo e cila sot banorve u garanton një lëvizje të lirë dhe të sigurt, përmirësuam infrastrukturën dhe shumë projekte tjera të cilat ndryshuan gjendjen e qytetarve. Instaluam rjet të kanalizimit në vendbanimet Glumov, Gërqec, Shishov, kyçe në rjetin e kanalizimit në më tepër Rrugica në vendbanimin Saraj. Gjatë këti mandati bëm asfaltimin që lidhë vendbanimet Rashe dhe Kopanic, vendbanimet Bojan dhe Kopanic, asfaltimin e rrugës alternative për në fshatin Lubin, asfaltimin e rrugës në vendbanimin Krushopek, asfaltimin në vendbanimin Sfilare, asfaltimin e rrugës që lidhë vendbanimet Gërqec dhe Shishov, ndërtimin e qerdhes në Saraj, ndërtimi i shkollës në vendbanimin Lubin për nxënësit me mësim në gjuhën Boshnjake, ndërtimi i kolektorit për pastrimin e ujrave të zeza për ujrat që derdhen në lumin Treska, instalimi i ndriçimit publik në të gjitha vendbanimet e komunës së Sarajit. Padyshim që gjatë kësaj periudhe ne investuam dhe bëm shumë investime në përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Gjatë këtyre 4 viteve në komunën e Sarajit janë ndërtuar 4 terene të reja sportive në përshkolla, ndërtimi i fushës së sportit në shkollën fillore në fshatin Bojan, Llaskart, Kopanic, pastaj ndërtuam sallën e sportit në Saraj, fushën e sportit në Shishov, Sfilare dhe në Lubim, ndërsa këtë vit do të filloj ndërtimi i fushës së sportit në vendbanimin Radush. Të nderuar banorë të komunës së Sarajit, nuk them se kemi zgjedhur të gjitha problemet, neve na pret edhe shumë punë në përmirësimin e infrastrukturës. Në rast se gjatë këtij mandati komuna jonë ka investuar në përmirësimin e infrastrukturës për çdo vit nga 30 milion denar,
un mund t'ju garantoj se në mandatin e ardhshëm kjo shumë do të trefishohet. Deri në përfundim të mandatit ardhshëm, asnjë rrugicë e vendbanimeve të komunës së Sarajit nuk do të jetë pa asfaltuar dhe asnjë vendbanim i komunës së Sarajit nuk do të ballafaqohet me problemin e ujit të pishëm. Neve na presin edhe shumë punë, shumë projekte të rëndësishme me të cilat ne banorët e Sarajit do të mund të krenohemi. Na pret rikonstruimi i tërësishëm i këtij sheshi këtu në Saraj, të cilin padyshim se do ta zbukuron edhe shtatorja e ndonjërit nga personalitetet dhe heronjë ton kombëtar. Si dhe zgjerimi i rrugës nga ura e Sarajit deri në hyrje të vendbanimit Glumov. Padyshim që politika jonë e zhvillimit ekonomik do të vazhdoj edhe në mandatin ton të ardhshëm. Hapja e vendeve të reja të punës, tërheqja e investitorëve nga jashtë dhe zhvillimi ekonomik lokal është qëllimi jonë në mandatin ardhshëm 4 vjeçar. Komuna jonë çdo ditë po ndryshon, Saraj po bëhet një komunë e cila garanton perspektivë për të gjithë banorët e saj. Në Saraj sot po ndërtohen qendra tregtare, objekte afariste, objekte banimi, spitale, shkolla të mesme, kampuse universitare, terene sportive. Ne kemi vizion për Sarajin. Vizioni jonë është që Sarajin ta shëndrojmë në një komunë të vërtet urbane me infrastrukturë të fuqishme dhe me një zhvillim të madh ekonomik, ashtu sikur si ka hije një komune e cila është në kryeqendër. Të nderuar banorë të komunës së Sarajit, e them me plot përgjegjësi këtë, sepse në mandatin ardhshëm do të jetë mandat i kthesës dhe ndryshimeve të mëdha në Saraj, mandat i cili Sarajin do të shëndroj në një komunë të vërtet urbane me një infrastrukturë të fuqishme dhe cilësore e cila do të jetë në funksion të banorëve. Të nderuar banorët e Sarajit, programin zgjedhor për këto zgjedhje e kemi hartuar në bashkëpunim me këshillat vendor dhe kryetarët e bashkësive lokale konform nevojave dhe kërkesave tuja. Program i cili siguron një mirëqenje dhe perspektiv për të gjithë banorët e komunës tonë. Të nderuar të pranishëm, ëndra e kaqmoçme banorëve të komunës së Sarajit për të pasur një shkollë të mesme, përfundimisht po bëhet realitet. Me njëherë pas përfundimit e këtij procesi zgjedhor, do të vendohet edhe gur themeli i shkollës së mesme në Saraj. Universiteti i Evropës Juglindore do të ndërtoj një kampus universitar në të cilin do të studiojnë qindra të rinj, jo vetëm nga komuna jonë, për nga mbar trojet shqiptare. Në mandatin e ardhshëm, ne presim edhe shumë projekte tjera si që janë. Ndërtimi i shkollës filore në vendbanimin Qajlan Semenisht, ndërtimi i poliklinikës në Saraj, ndërtimi i qerdhes në Kondov, ndërtimi i rrugës alternative për në fshatin Radush, me remetimi dhe rindërtimi i dy rrugëve rajonale, Saraj Bojan dhe Kondov Radush, si dhe shumë projekte tjera të rëndësishme të cilët ne të gjithë, me të cilat ne të gjithë do të krenohemi. Vend të posaçëm në programin tonë zgjedhor ka gjetur edhe bujqësia, administrata komunale dhe unë gjithmonë do të jemi në ndihmë për të ndihmuar dhe për të organizuar bujqit, për të shfrytëzuar mjetet të cilat janë të siguruar nga fondet ndërkombëtare, të cilat kanë për qëllim përmirësimin dhe stimulimin e bujqeve për të regjistruar me qëllim që të shfrytëzojnë subvencionet. Kultura dhe aktivitetet kulturore në komunën e Sarajit gjatë këtij mandati janë jashtuan gjallërinë dhe ngritën një ndër komunat më me tepër aktivitete kulturore. Rinia dhe sporti pa dyshim se do të jenë në qendër të vëmendjes në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Komuna e Sarajit planifikon që gjatë 4 viteve të ardhshme të ndërtojmë 10 fusha sporti dhe terene multifunksionale të cilat do të jenë në shërbim të të rinjve nga komuna jonë. Komuna e Sarajit do të jetë edhe mëtej mbështetës i fuqishëm i sportit, ashtu si që kemi ndihmuar deri më tani. Ekipe tona do të vazhdojmë edhe në të ardhmen me të gjitha kapacitetet
që të ndihmojmë ata, që të ndihmojmë sportistët tonë, të cilat na prezantojnë në garat, jo vetëm shtetërore, por edhe ndërkombëtare. Të dashur bashkëqytetarët e mi, para nesh ka dy rrugë dhe ne duhet të zgjedhim. Njëra rrugë na kthen tek politika e vjetër e ndasive, akuzave, konfliktit dhe pesimizmit, dhe kjo rrugë na lën në vend. Rruga tjetër udhëheq drejt mundësisë, bashkimit, shpresës, progresit, optimizmit, ku një qendër jeni ju dhe zgjidhjen e problemeve tuaja. Dhe kjo rrug na çon drejt mundësive të reja për secilin, drejt zgjedhjeve të mërdha për Sarajin. Të vazhdojmë punën për Sarajin e ëndrave tona. Të bashkohemi me një zë të vetëm dhe të lëm atë zë të dëgjohet fort e më fort nga besimi që ne kemi. Se ne mund të ndërtojmë një Saraj më të mirë, se ne do të ndërtojmë një Saraj më të mirë dhe do të mposhtim çdo sfit dhe asgjë nuk do na ndal në rrugën ton të përbashkët. Ju falënderit për prezencën dhe shpresoj që të veshtojmë bashkërisht në fitoren e madhe të 24 marsit.